Në kohën e hershme, ka qenë njëri, për para ka posë cuba, mafi, i ka posë 20 vetë, 30 vetë, edhe ka dojnë i ka plaqkit karavanët të më. Qështu e kone? E ka posë amin, ka nebi, qështu e ka posë amin? Kohët e hershme, donë, në shekullin e dytë islamit të më. Edhe ju kanë tutë fort njerës, si ka një njerës që këtu, janë ikë piti. Ma, ose karavanët janë dridhë, ka me bo, me në dollë, qaj, s'ka kush që në dollë, kejt në merë. Fortu kone, edhe asgane problematikë kone. Ka arë një djetar i madhë në Medine, në gjemit, në Medine të pegamesë më morë. Ky njëri parënë karnu në Medine, karnu. Edhe për para të nërëzër, kër është transmitu hadithi pegamesëm, kër e për cilë, ka qenë deri madhë për shambull, ti me ngu një hadith për një djetare, ti me kom pjesë e zingjirit. Që nëzër kër shkur libra, e kom ngu për filonit, për fistik, a, fistik, ne, me kua. Edhe e ka një që mirë me konë hadith dikun, mirë është kjo. Edhe e ka kapë devën ati, djetarë ka konë, një hadith më ka du ti mu. Edhe në du me konë në zingjitë të smetukësve. Që mi ka du këti hadith, la. Që shme konë kjo mu që mu, problem është kjo puna. Ja, mas mi ka du të lashe me ta. Pa në i ka pi këti mafiozi, një hadith më ka du ti mu. Edhe, pa kjo shobë, i më në haqja që konë djetarë, konë i meqë. Ka thonë, po, qështë ja. Qëtar s'ta ka thë një aditën, e ka përmen, më ka të regu filoni, pi filonit, në onë dhejtë e pejgamberi, që e kam postë? Ka thonë pejgamberi s.a.s. nëse nuk të vjenë marrë, bëjë që ka dushë. A, ka goditë fartë. Ta manja ka gjithë aditën. Edhe ka thonë, që është të valafë. Edhe është ku të shpija, edhe u la, edhe ka njësë më falë. Kërë ka ponë nëna vetë, ka unë i pas ka bodi kërë diqka. Ka lujt, pa e qëtash unë reqë, e qëtash unë po mirë. Edhe ka thonë në vetë, kjo pas ka bo dikoj, o tutë në vetë, hajo zëtë, kush i ka bo, kjo mu falë, u konë problem. Edhe kërë u kërë ka në habirë jam, a jem mira, ka nëjë nonë, e kom njësët një fjallë, që të më ka hjemën. Më ka rukë, farë më ka rukë. Hëtë, kështonë Muhammedi, asëm, a e s'ka ditë, a që farë hadithaj, ka thonë pejgamber asëm, nëse të zhjenë morë, bë që ka të dushë. Se të zhjenë morë epizodit që pëtë shë, pëtë njënë, që ka të dushë, bë. Edhe o shpendu, parë më në pej mafiozi, për një me tani, ullë të o gjallartë, edhe o bo pej djetarëve të njërë të hadithit. Sëtë, për menet në shkencën hadithit, e lëka në bjëmë. Së është kërë vonë, së është kërë e pa mundshme, kër njëri dënë edhe sigurisht pendohet e ka Allah Gjellewala, nga se ka përkrahin e Allahot, nga se nuk ka mëkat që Allah nuk e falë. Pse? Nga se Allah është falës dhe është mëshirues. E lësë Allah në manuar që Allah në i falë mëkatët tonë. Allah në ruan nga gjitha rrugë e kjeqe dhe lejtitja. E lësë Allah në madhruar që rinin tonë Allah më nërujt, nga pun të liga, nga rrungë të qia, nga gjitha vepër e ligë që po në e merë energjin e rinis, në e këthen rinin në kontribut e në arsim, e në pun të mire, në edukat, që me të vërtet, ashtu si kur që pëmburemi me aspektin numerik të rinis, të mburemi edhe aspektin cilësor të kësaj rinia. E keni për obligim për shokët e juvë edhe për të tjerët, që tua jepni myshdën e Allahu Gjellewala kështu, e besoj që nëse ka nebi është pendu, në kësi ka nebi asë kemë, alhamdulillah, andaj mundësia është shumë e madha që edhe zemër aty në me undryqu dhe me ujit me shpadë në Allahu Gjellewala.